Ministri e Drejtësisë Etilda Gjonaj ka bërë publik rezultatin e verifikimit për 6 muajin e punonjësve në Burgje. Në Facebook ajo ka deklaruar se 130 punonjës kanë pasur rekorde penale, ndërsa 65 punonjës është kërkuar ndjekja penale. Ministra e Drejtësisë Etilda Gjonaj ka bërë publik rezultatin e verifikimit 6 mujor të punonjësve në Burgje. Në Facebook ajo deklaron se 130 punonjës kanë patur rekorde penale në të shkuarën dhe do të largohen nga sistemi, ndërsa për 70 prej tyre diploma e arsimit ka pa pajtueshmëri në vendin e punës. Këta të fundit do të sistemohen në pozicionet e përshtatshme me arsimin e tyre ose do të largohen. Po ashtu për 65 punonjës është kërkuar ndjekje penale dhe për 49 të tjerë është kërkuar masa administrative. Verifikimi pas shërbimit morale të punonjësve të sistemit të burgjeve në Shqipëri është hapi i parë për pastrimin e plotë të radhave të punonjësve të burgjeve nga elementet e inkriminuar. Shumë shpejt, një sistem i ri rekrutim trajnimi në bashkëpunim me Akademinë e Sigurisë për të siguruar një trup shërbimi të pastër moralisht, të pandikuar politikisht dhe të aftë profesionalisht, shpreh Gjonaj në rrjetin Facebook.